E ftuar në emisionin Shqip Story, ambasadorja e Shqipërisë në Kanada, zonja Artemis Costa Malo, përcolli një urim të përzemërt për të gjithë shqiptarët me rastin e 18 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, duke theksuar se kjo ditë simbolizon sakrificën, qëndresën dhe vizionin për një shtet të lirë e demokratik. Shqipëria dhe Kosova janë bashkë. Dhe unë këtë e kam dëshmuar në çdo moment që më është dhënë mundësia, po aq më tepër kur kam ardhur në Kanada, dhe kam gjetur shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës, po pse jo dhe të Maqedonisë Veriut ose të Malizit, po pa dallim të gjithë bashkë. Besoj se shembulli i komunitetit shqiptar në Kanada duhet përcjell si shembulli më i mirë i unitetit tonë kombëtar. Jam shumë krenare që kam edhe kolegë, edhe ambasadorin e Kosovës, edhe konsulin e përgjithshëm të Kosovës, dy kolegë të shkëlqyer, të cilët gjithmonë janë bashkë dhe ne jemi në duart e njëri tjetrit, dhe kjo dëshmon se ne jemi një kombë shumë i fuqishëm. Kosova jonë e vogël, në moshë është e vogël, por në fuqi është shumë e madhe. Ka shumë nevojë për mbështetjen e motrës madhe ose e nënës të Shqipërisë. Që do të thotë që ne e kemi prioritet dhe do vazhdojmë ta kemi në çdo tezë diplomatike, dypalshe, shumëpalshe, në arenën ndërkombëtare, në gjitha organizata ndërkombëtare, kudo që ne aderojmë si shtet, të aderojmë si kombë, që do të thotë mbështetja që duhet dhënë Kosovës është maksimale dhe pa kushte. Unë dua t'i uroj gjithë bashkëdhetarëve, gjithë bashkombësve tanë, ta gëzojnë edhe këtë ditëlindje të radhës. Janë duke u rritur tashmë në moshën e adoleshencës si shtet, dhe kjo do të thotë që po hedhin hapa të sigurt, dhe uroj më të mirat për ta kudo që ndodhen nëpër botë, por kryesisht shqiptarët e Kosovës që kemi midis nesh në Kanada, me të cilët jemi duke bashkëpunuar në shumë evente dhe në shumë fusha, dhe na bëjnë krenar dhe janë shumë aktiv, të kudo gjendur dhe kudo krah për krah me shqiptarët e rajonit ose edhe të zonave të tjera. Uroj nga zemra të kenë familjet e tyre plot begati, plot shëndet, arsyet e emigrimit nga Kosova të jenë të largëta në memorien e tyre, dhe ato brengat dhe plagët që mbartin në familjet e tyre, në njerëzit që kanë humbur, të gjejnë forcën që këtu në Kanada t'i lehtësojnë, t'i ëmbëlsojnë sadopak, sepse këtu është një vend i mundësive dhe kanë shkëlqyer në çdo fushë ku ata janë angazhuar dhe ne kanë bërë krenar, dhe uroj që të jemi gjithmonë bashkë dhe t'ia tregojmë këtë shembull edhe botës edhe shteteve të tjera që nuk kanë arritur që të kenë këtë unanimitet dhe këtë vllazëri që kemi ne, si dy shtete si motra, po me një kombë.